Shikues të nderuar, Dal Po Televizioni ju përshëndes, ju ftoj të ndiqni edicionin informativ të lajmeve. Një shqetësim serioz është ngritur nga banorët e zonës së Plesatit, kur sipas tyre situata paraqitet e ngjashme edhe në zonën e Gjirokastrës. Sipas denoncimit, varrezat në këto zona ndodhen në kushte jo të përshtatshme, të hapura dhe pa mirëmbajtjen e nevojshme, duke bërë që mungesa e rrethimit dhe masave mbrojtëse të hynë në këtë të fundit lirshëm kafsh, duke sjellë dëmtime dhe shqetësim për komunitetin. Një situatë shqetësuese dhe denoncuese vjen nga zona e Plesatit, ku e njëjta problematikë rezulton të jetë edhe në Gjirokastër. Varrezat në këto zona janë lënë në gjendje të mjarueshme, të hapura dhe të parrethuara pas një standard sigurie apo mirëmbajtjeje. Ato duken të braktisura sikur personat që prenë aty të mos kenë patur kurrë familje apo identitet. Në mungesë të ndërhyrjes së pushtetit vendor, hapësirat e varrezave janë kthyer në terren të lirë për kafshët, qend e dacak, baktit dhe kafshë të tjera që hyn pa asnjë lloj pengese, duke shkaktuar dëmtime të rënda. Banorët shprehen se kjo situatë vazhdon prej vitesh pavarësisht premtimeve të përsëritura për rrethimin dhe sistemimin e varrezave. Sipas tyre nuk bëhet fjalë vetëm për mungesë fondesh, por për një neglizhencë të vazhdueshme institucionale. Ky realitet ngre pikpyetje serioze mbi përgjegjësinë e autoriteteve lokale, sidomos në prag të fushatave elektorale ku premtimet rikthehen në vëmendje. Respekti ndaj të ndjerëve konsiderohet një tregues i rëndësishëm i qytetërimit dhe kulturës së një shoqërie. Në këto kushte banorët kërkojnë reagim të menjëhershëm dhe zgjidhje konkrete për të rikthyer dinjitetin e këtyre hapësirave. Ndryshojmë natyrën e informacionit. Çmimi i naftës ka pësuar një rënje të fortë në të gjithë botën pas njoftimit të presidentit Donald Trump për një armpushim dujavor me Iranin, i kushtëzuar me rihapjen e ngushticës së Hormuzit. Në një reagim të saj, Konfindustria në Shqipëri, duke vlerësuar pasojat e rënda ekonomike në përkeqësimin dramatik të luftës në Gjirin Persik, i kërkon ekzekutivit shqiptar të veprojë pa vonesë në rishikim të plotë të politikës fiskale dhe rregullatore në tregun e karburanteve. Vlerësimet e modelit ekonomik shqiptar tregojnë që rritja me 30% e çmimit të derisotëm të karburanteve krijon inflacion me të paktën 6% dhe një rënje të prodhimit të brendshëm bruto me 2.8 deri në 3%. Sa më sipër krijon qartësisht rrezikun për kalimin e recesionit ekonomik gjatë periudhës 2026 në vijim. Së pari kërkohet ulja e barës fiskale mbi karburantet dhe taksat fitore të automjeteve, të paktën në mesatarin e sotme të shteteve të rajonit. Shqipëria është shteti vetëm në rajon që nuk ka ndërmarrë asnjë masë të prekshme lehtësuese për krizën e karburanteve. Ndërhyrja me ulje 20% të vlerës së aksizës vetëm kur çmimi i naftës do të arrijë 220 lekë për litër ishte i pamjaftueshëm dhe i pakuptimt. Thellimi i diferencës në kostot e karburanteve me shtete konkurrente tregtare të rajonit e më gjerë në kushtet e krizës shton ndjeshëm rrezikun e falimentimeve për industrit, prodhimin vendor, biznese si dhe goditje inflacioniste të shumë fishe për qytetarët, thuhet në këtë njoftim. Së dyti, qeveria duhet të fillojë procesin e shndërrimit të bordit të transparencës në ent rregullator të karburanteve, si institucion i përhershëm profesional kundër spekulimeve në tregun kartel të sotëm. Dhe së treti, Konfindustria mbështet propozimin për krijimin e një operatori me kapital shtetëror në tregun me shumicë dhe pakicë të karburanteve. Tregu strategjik i karburanteve në qarkullim real vjetor për pothuajse $2 miliardë dhe kap afër 10% të prodhimit të brendshëm bruto. Çmimet globale të naftës kanë pësuar një rënje të ndjeshme, ndërsa tregjet aksionare kanë shënuar rritje të konsiderueshme pas arritjes së një marrëveshje të kushtëzuar për armpushim dujavor mes Shteteve të Bashkuara dhe Iranit. Marrëveshja përfshin rihapjen e ngushticës strategjike të Hormuzit, një nga arteriat më të rëndësishme të transportit të energjisë në botë. Nafta e tipit Brent ra me rreth 13% që në orët e para të këtij mëngjesi, duke zbritur në $94.8 për fuqi. Ndërkohë, nafta e tregtuar në SBA shënoi një rënje prej më shumë se 15%, duke arritur në $95.7 për fuqi. Megjithatë, çmimet mbeten më të larta krahasuar me periudhën përpara nisjes së konfliktit më 28 shkurt, kur nafta tregtohej rreth nivelit $70 për fuqi. Rritja e mëparshme e çmimeve të energjisë erdhi si pasojë ndërprerjeve të furnizimit me naftë dhe gaz nga lindja e mesme, pasi Irani kërcënoi të sulmonte anijet që kalonin përmes ngushticës së Hormuzit në përgjigje të sulmeve ajrore nga SBA dhe Izraeli. Por çfarë do të ndodhë në Shqipëri? A do të ketë një ulje njësoj si në të gjithë botën? Kjo mbetet për të parë në qoftë se do të kemi një diçka të tillë.
Gjykata e posaçme antikorrupsion ka dënuar me 11 vite burg biznesmenin e hidrokarbureve Rezat Taçi, siç raportohet. GKKO e ka shpallur fajtor për pastrim parash si pjesë e një grupi të strukturuar kriminal. Taçi ndodhet në Aratiqo prej vitit 2022, ndërsa gjithë procesi gjyqësor është zhvilluar pa praninë e tij. Kreu i SPAK, Lodian Braho, ka kërkuar edhe konfiskimin e kalimin në pronësi të shtetit të 18 milion eurove të mafjes italiane. Për të njëjtën çështje nën hetim janë edhe 3 shtetas italianë si bashkëpunëtor të Taçit. Sipas hetimeve, transferimi dhe fshehja e shumës monetare 18 milion euro është bërë kundrejt premtimit për marrjen e përfitimit monetar në masën 16%, në raport me shumën monetare që është transferuar në Shqipëri dhe që do të vijonte të transferohej në vende të tjera. Kujtojmë se në vitin 2024 Prokuroria e Tiranës e çoi në gjyq me dyshimet se ai kishte krijuar një skemë mashtrimi me TVSH përmes dy shoqërive tregtare. Nga ana tjetër, gjykata e posaçme ka refuzuar kërkesën e ish-ministrit të shëndetësisë Ilir Beqaj për zvendësim të masës së sigurisë. Fillim të muajit korrik të vitit 2024, ish-ministri Ilir Beqaj u arrestua me dyshime se ishte përfshirë në korrupsion dhe fshehje të pasurisë gjatë kohës kur drejtonte agjencinë SASPAK, e cila koordinon fondet e Bashkimit Evropian në vendin tonë. 3 llogari bankare, 3 makina dhe disa aksione të një kompanie private u sekuestruar nga prokuroria e posaçme atë vit në kuadër të hetimeve për ish-ministrin Beqaj dhe 5 të tjerët e përfshirë në të njëjtën dosje. Nga ana tjetër, Beqaj ishte i pandehur dhe për dosjen mbi koncesionin e sterilizimit në vendin tonë. Gjithashtu, apeli i posaçëm në GKKO ka rrëzuar më 7 prill kërkesën e deputetës Belinda Balluku për heqjen e masës së pezullimit nga detyra. Mbrojtja e Ballukut pretendon se nuk ka më objekt për masën e pezullimit, përderisa Balluku nuk është më as vendës kryeministre dhe as ministre, dhe po ashtu sipas mbrojtjes nuk ka dekadent pasi ka kaluar afati 3 mujor i kësaj mase. Muaji mars ka sjell një fluks në rritje të turistëve të huaj në Shqipëri, të cilët kanë zgjedhur pikërisht vendin tonë si destinacionin e tyre për të vizituar. Referuar shifrave zyrtare të Ministrisë së Turizmit gjatë muajit të kaluar, vendi ynë mirëpriti plot 609.363 vizitor, ose një rritje prej 11% më shumë se në marsin e vitit 2025. Muaji mars i këtij viti ka shënuar fluks në rritje të turistëve të huaj, të cilët kanë zgjedhur Shqipërinë si destinacionin e tyre për të vizituar. Referuar shifrave zyrtare të Ministrisë së Turizmit gjatë muajit të kaluar, vendi ynë mirëpriti 609.363 vizitorë të huaj, ose një rritje prej 11% më shumë se në marsin e vitit 2025. Ndërsa referuar të dhënave zyrtare, në 3 muajt e parë të këtij viti, vendin tonë kanë vizituar rreth 1.7 milion shtetas të huaj. Në shumicën e rasteve, të huajt vinë në vendin tonë për arsye personale, ku dominojnë hyrjet për pushime, derisa një pjesë tjetër e shtetasëve të huaj kanë ardhur në vendin tonë gjatë marrësit për qëllime biznesi apo profesionale. Shifrat e mësipërme tregojnë se tashmë Shqipëria po ofron turizëm gjithvjetor, kjo pasi të huajt preferojnë gjithnjë më tepër natyrën e vendit tonë, trashëgiminë kulturore, historinë, mikpritjen apo kulinarin. Teksa përgatitjet për sezonin e ri veror kanë nisur, pritshmëritë e tur operatorëve të vendit beten të mëdha për të patur një fluks më të lartë të turistëve të huaj se sa vitin e kaluar, ku u regjistruar në total mbi 12 milion vizitorë të huaj në të gjithë vendin. Kemi mbritur në fund të këtij edicioni informativ lajmësh, unë ju falenderoj për vëmendjen tuaj, bashkë mirëpafshim.